Kjo pranverë është Stina që a I shpresan se Republika e Kosovës mund të bëhet antarja e 47 të Këshillit të Evropës. Këtë thot në intervistë për Klan Kosova politikani nga Holanda Thijs Reuten, deputet në Parlamentin Evropian e që merret shumë me zhvillimet në Ballkanin Perëndimor. Ky I quan lojra politike të zakonshme, deklarata që po vinë nga Serbia, nisur nga kryetari I saj se Beogradi e konsideron daljen nga KIE në rast se Kosova hynë në këtë organizatë. It's good that Serbia is also member of the Council of Europe. Mirë që Serbia është antare e Këshillit të Evropës. Tani është koha që edhe Kosova të antarësohet dhe unë dua të ja kujtoj presidentit Vučić që ai është pjesë e marrëveshjes së orit, e cila qartë thotë që Serbia nuk do të lobojë në mënyrë aktive kundër antarësimit të Kosovës në institucionet ndërkombëtare. E as më pak të votoj kundër. Derisa për Këshillin e Evropës, aplikimi për të cilin u dorëzua me 12 maj 2022, Gjerat pritet televizin drejt epilogut, një aplikim tjetër që është ai për të marrë statusin e vendit kandidat për NBE ka ngecur. Dokumenti u dorëzua me 15 dhjetor 2022. Problem në këtë paraqesin edhe 5 vendet mosnjohëse të shtetit të Kosovës që janë antare të Unionit. Reuten thotë se s'ka logjik që ky refuzim të vazhdojë kjo edhe për shkak të ujdive që janë arritur në dialogun Kosovë-Serbi. I think the Commission also should give some Komisioni Evropian duhet të jep një mesazh se çka po ndodh me aplikimin, I cili tani është në sirtar për më shumë se një vit. Kjo është shumë gjatë. S'kemi dëgjuar asgjë për të dhe duhet të qartësohet me shpejtësinë me të cilën e kemi trajtuar aplikimet e Moldavisë dhe Ukrainës. Së paku kërkon mesazhe nga Komisioni se cili është statusi dhe kur do ecim përpara. Në samitin e mbajtur javën e kaluar, liderët e 27 vendeve të Bashkimit Evropian vendosën që t'i hapin negociatat për antarësim me Bosnjë-Hercegovinën.